E valoj, 7 vlasni, kam dreshit, han të të lujnë që të. Jo, po, një në këtë zojën? Po, e vjera jama. Dikush le të thërë ndimin e shpetë se gjendja është shumë e tensionume. Përshëndetje mi që jemi këtu në plazhin e Ulqinit, jemi në plazhin e madh, kemi arë me bisedu bashk me pushust, me njerës që kanë arë me bo pushime kështu në plazhin e Ulqinit, dhe ti marim disa opinionet e tyre si po kalon me pushime këtu, si që dini ka kryesisht pushust janë nga Kosova, sigurisht edhe nga diaspora dhe kësi. Ja qenë ka një zonjë këtu, nuk e di nëse mund të bisedojmë, ti marim disa opinionet. Falni, përshëndetje zonjë. Si jeni? Që kujdes zallin të lutem, mos po Po, në mbrek deti zalli është i natyrshëm, është asi. Si po kaloni? Po, po duhet me pas kujdes për zallin, se ai mundet me hyrë edhe në vendet të, që s'ban me hyrë. Duhet me qeni pastër, duhet me kujdes për likurën, me uly me sene, edhe nuk është plazha për gjithë kanon, se di urdhnani. Ja, pra me që është një zoj me këshillat e veta që thotë duhet më pas kujdes për zallin, pra kujdes ku ta shkelni zallin, mos e shkelni shumë, sepse zalli ka ndjenja, ka rrezikshmëri të lartë. Zoj, prej nga jeni ju? Unë jam nga Prishtina, nga qyteti, Zanafila e qytetit Prishtinës. Me sa duket ju jeni pinjoll, jeni qytetare. Jemi qytetare dhe zakonisht vim në bregdetin e Ulqinit, mirë po tash është bo shumë kalablok edhe. Po apo të pengojnë ky kalabloki që po e cekti? Pengojnë ka pak se s'kemi intimitet, nuk kam mundësi më kujdes për vetën mjaftushën, shumë njerëzë dhe pengojnë normal. Po, ki drejt. Më falë që po jo pesë, me kanë kene arën pushime këto, me kanë jeni? Unë e kam ardhë fare vetë, knaqem vetë, po, vetëm knaqem, sepse normalisht edhe djali me nusë u ardhë, po ata kajnë shpinë e vetë, edhe intimitetin e vetë, edhe i kajnë kushtet e veta, unë kam që vetë edhe më pëlqen. Po, pse, a ju pengojnë prezenca e djalit edhe e nusës, a ju pengojnë, apo përshka ju preferonë të i bani pushimet vetë? Ata, djali edhe nusëja kajnë qefin e vetë, edhe e kajnë, unë kam qef kur jam vetë, sepse i kam qëtësi. Mirë shumë. Si po kaloni verën këtu, a keni marrë masat e duhura për gjillin, për rrezet? Normalisht duhena me ditë se likura ka nevojë për kujdesin e vetë dhe ka nevojë për ngji, që mos me dehidru, duhet me pi langë shumë, me përdorë produktet e cilat janë specifike për likurën, sidomos kur eksponohemi diellit, duhena mu kujdes për vete. Veç pak të ndërprejmë se është... Zorë, veç pak... Qërë nona? Vesh pak zoj se... Oj non! Ku nona jem? 7 grosë, si ti më ka ndëhë kësa tje pështë. Apo, jeni... Qërë? Qërë në speaker, nona në televizor! Oj non! Si jeni zoj përshëndetje? Qëshin e ajni mirë? Mirë, përshëndetje, në jena nga televizioni First Channel, këna ardhë për një intervjist, ishim... Apo, jeni këtë zojën? Po, vjera jema! Kja? A kjo është reja që... Po? Po kjo ku ka ma vjetër si ti kjo? Ja, ti që rëdzit i syqer edhe unë jam po moderne. Më ka shti me zër, i këm gjitë qëta farpiru në angishta, edhe syzat mi ka bli, non qëre bëstonin të mërë atoze. Edhe qëre se... Ti spiker për lyhet me... Qëre me mermelot për lyhet. Lyhu me kësë e më dikë prom. Po të bëj bi, i losh i shkësi. Pak i vike i era, mu tharëftu në trëpën, vike të tëke dhe kja e kësa më i ke për i loqe ki. Ko si është për mu me pinë, me pinë? Jë, non, lyë me të se shumë i mirë ishë i loqe, që këtu në farsene dhe palidhje. Kjo është reja jote, me sa? Nusja djali tim, po. Për, unë e kom këto vjehër, për djallin e kësoj e me martume, shumë është e sherit kja. Po jo nga jeri? Unë jam pilupqit pashtëm. Nga fshatë është, fshatara, apo? Jo, pikatunit jam. Pikatunit, lupë që i pëpështë, ma e din ko? Ja, nuk e di, po... Aty të prëni, që është një urë, veç e ka përcen, që aty të ura me thonë 50 metra shpia jam. Zoj, e... Ti vjen zhek, marëj. Po që është po më ne bon gjithë ditën në ndili, marëj. Mirë, unë po e shohë vjerën, ju qenë ki zoj moderne, po ju pështashe edhe pushimit. A, është dishka që s'pëshon rëgë? O, pasha, lojmë, pës... Gjalli jem një ka që rruzotisit.
Ja, si a ka shiru, se të meten atë mira, që a zëte se kur pëti qes, pijetet atë pi ros, lëk, lëk, knoqe, i ka shiru zëti i sytë. Mirë, a guzaj me, a guzaj me hishtun me disë, me besedu me juve, se... Valohi, me të zonë burjem është këtë gjëllës. Ko ke familje interesante, ko ke familje... Shumë jena të shëret shumë. Shka jene? Të shëret shumë jena. Aha, me nëva që... Kjo ku ka pa ma shumë... Jo, jam shërete me lullin, na jena të shërete shumë, a vjerën e kom zëj. T'lutem, mos falë mua, t'lutem, t'lutem. Se, a, po jo pëngon dishka, pse, a, së është dishka në regula... Zetë, shumë sikletë, o, kam jem sikletë. Shë, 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 e kop, e ki mdo këtë është e smut, pi frimorjes, pës pa kalzan. E shë kene raport, a ba mjo pyt për jetën private, e shë kene raportet si vjehra dhe si nuse? A ty be, për që atë që tha, bën me dhe vetë, po në qesë, edhe kungullure, edhe kështu me spanaq, a që për mi pos, kështu që më, adin mi shkri pitet me përre për të kalzaj, i knaqe. Mirë, a... Mytën të hongër, kja veç që shtë bën edhe nërsy ka i shike, veç i vina, dina kraboja, më nëtë kështë për fla ditë, zëmë duke t'ishe smutë, për diçka kesh probleme. Zoj, që po t'pysë kështu, nështë ta përjetë ma private, a nuk je knaqme me martesën e gjallit me këtë zojen? Unë jam mundu me të gjitha forcat e mija, që kjo të civilizohet. Emancipohet, t'inkuadrohet shoqni. Mirë, po. Ka pak ma primitive, se sa... A është hera a parë që vjen në ndeti, Zoj? Aj, për, veç, nësa që është në ndeti, shumë ka prukje, pa, të të reka në lëpë që knatë shumë të lo. Ku jeni lo? Të reka, në rekë. Po, a keni fjallën për lumej, a? Për, aj, është, aj, lumej është djali Sabilës, ka i shiku për njemër e te, të ndreqë. Gremo, shuj mu, apo shunëm të ranove. Je që për, se të nave nona e më më ka thonë kur të fëllin këta vjerria zbën me fëllin. Shumë thëmë të ranove, nëse, shuj. Më fali, nëse po jo pëngojmë dishka, na mund të ndalim. Jo, Zoj, shiko, s'keni nevoj mu vënë siklet, s'keni nevoj, që unë po jo bëjt disa pytje për poshime, edhe po ikim nëse do një mund të ndalim. Që qëfar unaze i ka blje djali jem, që qëfar sene? Te speker mi kanë në gjitë që ta. Nese kështë goti tri herë cipën e veshët, jem konë të e shpërthy, ka e lojësha, se si shamsu, a një sene këshën të mirë, për të kalëzaj kërë, mo përën, s'këm vënu, dhe që qësë dhejtë edhe ngëj. Mos mi këput këto në montohë? Jo, mos më këput, për thët me këput mje desë, mos ga bë, mos ga bë se valoj, shtatë vlasni, i kam dreshit, hanë të rëtullojnë që do. Jo, Zoj, shiko, a mund të, mirë, për dole me një tem tjetër, a mund të nga të regoni si po shkojnë pushimet, ku po bandoni, ku po jetoni, a një të knashëm me kushtet që jo ofronë Ulqini si deti? Ulqini i ka predispozitat e veta klimatike, sepse këtu vërtet edhe rana është ruse, edhe uji detit me jodë një manë për mos plakje, që na të mbesim sa më të ri edhe të kultivojmë sa më shumë vetë vetën, është mirë me dalë të deti, me meditu, me mendu. Oj, nona, jetë i thonë loj me ta, këtë jetë shë të okë që shpëfën, si hajri e spikerica këtë nere. S'keni nevoj mu një keshë, Zoj, s'keni nevoj mu një keshë. Po, po, se më shëllë ku, nona, jeme qka së pëdike kjo. A mund të atë rëgërë? I thash i ditë pse pëngjenë që t'ka pëtësit partizan dhe tha, këndër më s'mu plokë. Qka s'ni një qka të mbrën kapuqe, mës mu plokej? Mirë, Zoj, mos ki frikë se e hekim montash këtë pjesën e kësoj Zojës, po a mund të nga të regoni... Qysh pëthu më hek me më tërshorë, ti të pas kanë lonë me, ti ajor me mpreja, me më qap të këmbo, unë asë nuk një. Po, më lejon të komunikoj me Zojën, sepse përshije që ka kulturë, ka edukat, ka qëndrim, prandaj deshta edhe ta marr opinionin e kësaj. A po valloj, longun me speca, kush ma mirë se ose, po ku pe dembre ta hok drejt, që shumë kokë inteligjent. A mund të na tregoni për njerëz që vinë për herë të parë, por shumë ose i kanë si të fresta pushimet, çka do të konsumon një turist? Kjo gjithë çka dem vetë, sa është e shirit. Ne lejom të komunikojmë. Ha, çka më bë? Me ngo, ani delni më re kërkur spionol. Zoj, çka duhet të ushqejmë, çka duhet të konsumojmë si po shumë? Sa më shumë perime sezonale, pemë sezonale, duhet me ik brumrave edhe ushqimeve të cilët rëndojnë luksin, sepse temperaturat janë... Në una, ja... Oj, në unë... Për mjetë... Mos kene frikë,
Zoj, po ushqimet e detit, a do të konsumohen dhe a konsumohen regulisht? Pa që shohën senet nuj, po shalojnë aty të holku të botë gjithë shka, me nërë me thonë më kaleja i sa krohi, që ta konsumohen një senet detit, nësë më shërdha dhe hile. Që te flinë me sa që këtë qazët e kejtë loshën të akshangin. Mirë, Zoj, apo vjenë prana, të besedojmë se po mdoket pas e nevoj mu shfry, dhe të besedojmë edhe me ty edhe... Fë, pa ta shumë roshë, një roshë me kryta, Adri. Ska, da, nuk ala. Zoj, shka konsumoni ju, zakon e shkurvenin pëshim? Ku? Qysh edhe një herë? Kur vinin po shim, po tham, shka hadim e shka ushqim? A, shka hojna, tybe, une me t'kallzu drejta kështë sabak të shumë po makona burekën me djath me pat ligjen. O Allah, po i mirë, po i sheshëm. A këta pat ligjona që të nëlqen eshin të mirë. O Allah, më kish morë molli me ongër pat ligjen me cik. Se dhe të në ti ka ongër me cik. Që shtë më shkën ciku. Këtë të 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 në të si së njera i kam bodi që ka hitës po hohen. Mirë, a mërë një masa mbrojtëse kundër rezëv gjelit? Ja, masa të servisjën shku mëte, ta shkem në bëj, këtë shtet i lirë. Ja, kundër rezëv gjelit të ka fjallën. Me shka lyheni kër t'jo gjek gjelit? Me jë gërtë, jëm ly promë, se më hëngër dresh, i shikja të ma bo bënë qëtetore, bënë qëtetore, e he, ka jë lieku në lesh, pa që shumë rëkën, rezët, mi ma icë. Atë pasa djek gjile, a? Jë djek, po kuqë që pëtë bëj be asë mbarë kasë në shpinë. A dhe që shumë... A shumë me nga prej që të bëzë? Që ta është dhe prejtë, vesh t'i kalëzaj që shumë dëshë shumë pro ma të burrin temë. Unë e isha sësë që i kënej, a i që i kënej, e zgëdzaj shumë afru që shtë dëshë shumë. Ta një masë ju liva me kësëm një maj. A, mi e shumë. Sa do që ndroni këtu? Kjo vjera me kjo shpinë e vetë, këtë sa dëjna. A po? Po, kjo ka morë pëshem. A po shkëm me na prej që të bëstan hajtë? Po, që që ta shkëj vëlloj, na pëdëm fli, a qësë? Zoj, një mesaj për fund për gjithë pëshuësit, për gjithë turistët që vinë në lëqin? Të keni kujdes me rezët e djelit, mas me dalë në rezitje prej orës 12 dhe nga 4 mas dite, është mirë me i rujtë dhe fmitë, sidomos kur janë në moshtë vogël, sepse rezët e djelit janë shumë të forta, edhe duhet me u kujdes, me u kujdes për ushqimet, edhe duhet, o zotë. Atër falë ndjetë shumë, Zoj, ju... A kërin një mesaj për ata që... O, nuk e kam emni në zëjën, e kam emni në hamdi. Se që 40 herë pjetë më thonë zëjë, mësë më thuj, hamdi e kam emnin. Që ta është e prisë, a vonë po kam qatë me për lojme. Jo, nuk janë lojme, është emision, intervistat, zakosh për që bëhen nga televizioni jonë. A mund një përësi për ata që vinë pëshim, Zoja po thotë... O, qëre se, o te spekerë që ka së popen kjo këtë, e kumë kërku që ta 3 ditë këm vjelë. O, më të shatë e lutë, atë e marë rasëjim për shpisë, atë e marë se sen ma i mirë se rasëjim e ta fladit shpirë të nësko. Kjo që ka hongër dreqi, ëresh, dësene, veç shkum, pipen, i kum pitha kërkëja mu bo modern, e 4 ditë borë kim ka qitë. Se, shka pënti? Unë e rasëj ujtë bunorit. Edhe kësë trazum, kësën e trazum bakona. Mje shumë, atër unë ju falendroj, Zoj. Më duke këti rotë lihe. A është gjithë shka në regullë? Pa, që shjeve që kopë që shtë një temë që ishte njëri gjithë, shtatë në struj, dridhët, veç që to e kumë po. Zbëngë shtë në pleshni njëri me bo. Falë edhe një pytje private, a ka ndodhë martesa e gjallit tonë me këtë zonë, ka ndodhë dhënë shumë, apo përshka e keni këto sielje? O me të shtë zonë. Pa gjasht më ikëm. Sa? Gjasht. Thu i pash me jumër, më shmi zgogërla sytë, po dolla njerë. Po, i pash me jumër, fmitë. Atër, më vjen mirë, nëse ju... Që të i kam, kur? Kam bli, hajtë zemre me shko të fmija. Qire? Me repostonim... Qire që am ka bli, njira, njira, morë me ta po kush. Me bo me shku në lëpë, që në me shita, o, krejt lëpë që më keshit. Thëjtë, këtë kam ashtru vjera me pej. Qërë, qërë, ven me ma bli, këm pli e të në ori, Kisha din më dirë në në qërëm mashtrën me sen 3 euro, me asë nuk më kam ble kur gjë. Vec që të mi kam ble, asë më kam zirë komplet, asë që jesë, asë tenten, asë sens. Kër ja u kumë që kjo, këtu shlëgirot. Shë këtu po? Tentenet, këtu shlëgirot, kër mi ka po mi televizor për në tradite kena. Nuk e di që shënë modernizu kështu, a që ka në të boj prishë, që këfar tërneti, a që ka pithëjnë, televizori.
Atëherë me që keni intervist e pa zakont me një zoj Qëra që shumë e zhijit na, qëra dhe unë e di Qëra, si kjo, fret, qëra Atëherë, kjo është metoda që shdo të po, me tesha normal, zdo të mu rezit me tesha, kështo? Jo, nuk moj! Se? Jo, se pi raumatizet edhe më ka thonë, kërse harrej edhe të porë të, më ka thonë, mu rujt pifteftit se së më në bënd thmi. Po, thmi në zalë, së më është me bënd, po ne, ja, se ja, për që... mjetin, për mjetin du të me rujt, unë nuk e di që është të cullak, tani po thëjni në orë me të shëru raumatizin e kënej cullak, që shëruet raumatizi, unë griva në ujë. Atëherë, shikos të ndërum, kjo ishte një intervjist e pazakon, se që thama dhe ma heret me një vjehër dhe një nusët të gjallit, po dalim marëm opinionet të tjerve, shpresoj që jeni duke kaluar edhe jo pushimet mira, pushimet marë. Po mund është për ma thirë emergjensën të lutë. Emergjensën? Emergjensën. Po, që po folim me dekan për... Nuk e konsif të kjo sorë të vre mu qatë shumë që më dënë balaisët të shtë. Shka bëhet? Më duke të kishë se hire, kishë bome. Sorë të më shremu se na nuk jetojmë bashkë. A jua? I kemë banesa në qëtë në gjithë se kjo kishë e pivjen morë kur për më shremu që shtë. Ta një sorë të shkeju në shkej minimu, më janë i mu kur të vinë mësafert me qitë qaje më janë i mu, më duke të shkej e hëngër dreqi. Këqyre preke? Preke? Jo, shkej. Atër, juftojmë, dikush le të thirë ndimin e shpejt se gjendja është shumë e tensionume. Ta është ma zikë hongë dreshit, hajta dhe hilja zëtë, se ta është vjen burrja, thët kujtën që e kumë rejo, na i kumë po na i sen. Hajt, ta hongë dreshit mikrofonin. E, oj non, non, që qëre të këmblje pjesh ka dordha, qëre dordha, non, shkaj e hëngër dreshit, pilet e one që dorë. Dhe ja jemi me dy pushus të veçant, janë dy turista special kanarë prej lapit, dy lapion, dy burra, patriota, kanë qef më shku në pushime ku ka shqiptarë, në venet shqiptarëve, Ulqini është i shqiptarëve dhe jena këto, zote i si që është? Ganeta Hiri. Ganeta Hiri, si po kalon në këto në Ulqin? Elhamdulillah mirë. A vjen të në herët në Ulqin, a shkone dhe dikun tjetër në pushime? Vallahi, ka herë në Shqipni, ka herë këto. Edhe ku është ma mirë për ty? Ulqini. Ulqini, bravo. Ju zotri, si qëni? Musli Aliu. Musli, shka jeni me zveti? Na jemi Bajanoka. Shka? Bajanok. Lozen. Jo, jo, mëse fshi kryet heq, se ti kur pa shkan atje për i thue Bajanoku të mirë për duke. O, mos njën vlavi jem, mos kazoj. Une e du Bajanokin, po të kalzoj jetën e apër ta. Edhe une qashtu qek që ku jemi. A ki vlazen, por zotin? Po, pasha zotin, 5. Ha, i pashmi, 5 vlazen i kilon, shpikar me Bajanak në dedja. Bajanak. Jo, pa s'ka, ma mirë s'ka heq. A dënë ma shumë tyja vlazet e vetë, drejt kalze? Mua mërë shumë, shumë ma shumë. A zamërën të honkra, qërë, shqiptarë, mos ju lash zoti pa Bajanok, nuk e dini shka është dashnia nëse nuk kini Bajanok. Qa A i kini edhe gratë me vete, a kini orë vishë ju dy? Jo, Allah, edhe gratë i kemi me vete. Drejt, kalzëmli, kur po doni me u lyë, kështu mos më ju kapë rezet e dilit, apo ja u lyë në shpinën gratë a Bajanoki? Allah, mua gruaja, këti gruaja. Ja, vallahi, as gruaja, as Bajanoku, as kërkush. Se s'lyë na heq. Ha? S'lyë shëshë? S'lyë na heq. Ja, vallahi, natural. Ja, vallahi, unë kam shef Bajanoku me malu shpinën, po t'kallëzaj. Ja, vallahi, në Bajanoku, ja, po gruaja malu shpinën, edhe o kërgjë marë. Që sa vjetë jeni Bajanok? Të një 30. Që sa vjetë vjenë ndeti bashkë qështu? Dajma. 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 Kur me vlasën s'kene? Kur heq. As nuk vjen me vlasë? Heq, pa qëfar lovë. Kush i pagun hargjimet e detit? Hargjimet e detit i pagun puna. A, bravo. A, përdojnë e ti shka? Shka përdojnë? Përdojnë e mi. Shka përdojnë? Unë e kam salon në keramikës në podijë të Muslija. A, ta njështë. Kjo ka... Edhe ti ki biznes, a? Pa. Ne kemë firme të Agjia. Bravo. Në Prishtina në podijë edhe kemë fabrike në Fushkosu. Merë një mësim shqiptar në deti, vlovin të të me mbajtë të shpia. E ki obligim, së s'ki ku me shu, ta ka shu zoti, nana, baba, në deti shkojnë për shef. E ku shkojsh për shef, dhëtë më shku me Bajanak, edhe që ta që e dojnë, a? Dash më knoq. I shala ja urunë zoti, dashnin e i shala, sa do në menet? Një avë dit. Që sa kene orë? Një pes, jena orë. Pes më dit, a? Pa, se ma pak së zbën. As nuk mërziti me njën e gjithë, a? Menet ma pak? Djel të atje punojnë, na këtu rrimi. Drejt ka lëzëm me bu me konë me vla, sa kishë nejtë në ditë? Me vla, me bo me... Prej të zotë, e di se zvjen, kjo po thotë shkoj me vlovën, po me vla pe di se zvjen, po... Ma dhja s'po më i rrinë shumë, se po thonë na jim matë mëqëm, i kam matë mëqëm, e s'po më i rrinë shumë, edhe s'po më i rrinë të naj me ta, e kështu që ma mirë s'po rrinë heqë. A kishë nejtë 3 mujë ditë sezona, kishë nejtë me bogjen qëto? Me bogjen kishë nejtë që të dekë të jetë 9 bjeborë.
Ata o zemën ta. Bravo. Me vllastri ditë i bëksham. Jo çfarë. Me vllavën gjyq. Po jo me vllavën gjyq. Me bazën ndeti. Ndeti. E po që faqin e bardhë, ju falë zotisht net pushime sa më të mira, i shala, s'ju gjek dili. Jo, na di, ja se po dyhëm. Po, bravo, anë. E, ja, ja. I shala nuk e... Kjo ma shumë rëndijëm se kjo është... Po, pak ma katonarë për shqetë kjo. Po. A ti pak ma shërli. Po, pak. Lekurën ma të butë. Po, qashtu, ma të butë, pak. Qashtu. Kalofshi sa më mirë. Po shkojnë mushë me jetë, ai kanë me vëlla që ka ardhur po. Jo valla s'më ne gjon. Krejt plazhën e madhe, 12 kilometra është etita, krejt me bazhanak janë deti. Jo, me vëlla s'më ne gjon. Dy zateta thajnë na vllazën, kur e kreva intervistë tha jo thajnë edhe bazhanak, tha se për çfarë punë. Edhe vllazën dhe bazhanak. Jo, unë po tregoj të vërtetën që vjet jam kon me dy vllazën. E pas e thyr rregull. Për lloke pas e bë. E ku prish. Ato jo më bosh, drejt ka zot. U e duhet për çata. A se ki dita? Po jo, de he se kom disë me kem disë kish guxhu. Edhe u duhet po për çata se tash e kemi përmirësuar për sot. Për kit. A mundi me kallzu që duhet me dosh bashkënokën, a mundi me përshaf njëri tjetrin. Herë le të morën shumë. Ha. Po shëm të mor kalofshi sa më mirë.